Mirëmbrëma, mirë se vini në këtë edicion informativ qendror si vijoni një në fillim me titujt kryesor. Gjykata lët lirë Bledar Toçi, njeriu që vrau me armën e shërbimit dritan Hoxholli në shtëpinë e Marsida Qatias në Kavaj. Ngjarja në atë kohë bëri bujë, por gjykata ka pranuar të lërë të lirë Bledar Toçin me arsyetimin se vrasja u krye për vetmbrojtje. Argjipeshkvi Shkodrës Angelo Masafra ka dhënë mesazhin e tij për festën e Pashkës, duke thënë se jeta mposh vdekjen dhe fton shqiptarët që të respektojnë rregullat e vëna për të mbrojtur nga koronavirusi. Report TV do transmetoj live prej orës 23:00 meshën e shenjtë Pashkëve nga Katedrala e Shëmpalit në Tiranë. Janë shënuar 17 raste të reja me COVID-19 në Shqipëri, të cilët patën kontakt me të afërm të infektuar. Shkon në 433 numri totali të infektuarve, ndërsa 15 persona janë shëruar gjatë 24 orëve të fundit. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi u ka dhënë disa porosi deputetëve për organizimin e seancës plenare më datë 16 prill, duke u kërkuar atyre etik në komunikim, ndryshe do të përjashtohen. Deputetët do të jenë seancë me maska dhe duke ruajtur distancën. Ministri Arben Ahmetaj u ka dërguar një letër ministrave të ekonomisë së vendeve të BE-s për të bashkëpunuar me biznesin Fason në Shqipëri për prodhimin e veshjeve të mjekëve dhe uniformave të ushtrisë. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj shkarkoi nga detyra prefektin e Shkodrës Çesk Milja për shkak mungesës së përgjegjësisë në vendimarrje për situatën e përhapjes së pandemisë së COVID-19. Në këtë post u emërua zëvendës ministri i Brendshëm Besfort Lamallari. Drejtoresha e Agjencisë së Shërbimeve Funerare në Bashkinë e Tiranës, Raimonda Shino, në një intervistë për Report TV tha se vetëm 10 persona kanë ndëruar jetë nga koronavirusi në Tiranë, shifra këto që rrëzojnë deklaratat e Berishës për qindra të vdekur që fshihen. Mediat britanike raportojnë se një vaksinë kundër virusit vdekje plurës COVID-19 mund të jetë gati brenda muajit shtator. Vaksina është zbuluar dhe po testohet në laborator nga Universiteti i Oxfordit. Ridiger Çoka, arbitër i Superligës shqiptare, për një muaj ka lënë fushën e blertë dhe bën infermieri në Spitalin e Lezhës për përballimin e situatës së koronavirusit. Ndalemi mëngjesisht me zhvillimet kryesore, ndërsa ju kujtoj se ky edicion informativ ndihtet përmes valve të City Radio 88 FM. Ndërkohë do të vijojmë me lajmin e parë që ka lidhje me lirimin nga qelia të ish shefit të sigurisë së burgut në Durrës, Bledar Toçit, i cili ekzekutoi me armën e shërbimit dritan Hoxhollin brenda ambienteve të shtëpisë së Marsida Qatias në Kavaj. Gjykata pranoi kërkesën e të pandehurit duke ndryshuar masën e sigurisë nga arrest në burg në detyrim paraqitje, duke ndryshuar edhe akuzën për Toçin. Burime për Report TV bëjnë me dije se në vendimin e gjykatës ka ndikuar edhe situata e krijuar nga pandemia. 6 muaj pas vrasjes lirohet nga qelia i shefi i sigurisë së burgut në Durrës, Bledar Toçi, njeriu që ekzekutoi me armën e shërbimit dritan Hoxhollin brenda ambienteve të shtëpisë së Marsida Qatias. Gjykata pranoi kërkesën e tij duke ndryshuar masën e sigurisë nga arrest me burg në detyrim paraqitje, për shkak se ndryshoi edhe akuzën për Toçin. Pas ngjarjes, ish shefi i sigurisë së burgut fillimisht u akuzua për prodhim dhe shitjen e lëndëve narkotike dhe vrasje në kapërcim të vetmbrojtjes së nevojshme. Por pas dëshmive dhe hetimeve, gjyqtari Genti Dakolli pranoi kërkesën për të ndryshuar akuzën nga vrasje në kapërcim të vetmbrojtjes së nevojshme në vrasje për vetmbrojtje. Për këtë arsye, në fund gjyqtari ka pranuar dhe kërkesën për ndryshimin e masës së sigurisë nga arrest me burg në detyrim paraqitje 2 herë në muaj. Në vendimin e gjyqtarit për ndryshimin e masës së sigurisë, ka ndikuar edhe situata e krijuar nga COVID-19. Lidhur me ngjarjen, i bandeu rumore dhe vëllai i Bledar Toçit, Bernard Toçi, i cili akuzohet për veprën penale të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Pasi gjatë kontrollit në banesën e tij, policia gjeti 7 doza me lëndë narkotike të llojit kokainë. Mes personave të marrë të pandehur në këtë dosje ishte edhe vetë Marsida Qatja, nëna e 2 fëmijëve të mitur, ndaj të cilës u ngrit akuza e vënies në dispozicion të ambienteve për konsumimin e lëndëve narkotike. Ngjarja e rëndë ndodhi në 10 tetor të vitit 2019 në qytetin e Kavajës, ku brenda në banesën e Marsida Qatias ishin grumbulluar disa persona, mes të cilëve dhe Bledar Toçi, të cilët po konsumonin kokainë. Në këtë moment, në ambientet e jashtme të apartamentit të Qatias në katin e parë u shfaq dritan Hoxholli, i cili kërkonte të takonte me çdo kusht Marsida Qatian, me të cilën kishte pasur marrëdhënie intime. Por me vete Hoxholli kishte edhe një automatik Kalashnikov, dhe pasi ka parë Bledar Toçin, brenda në banesë ka hapur zjarr në drejtim të tij 2 herë.
ku një nga plumbat e ka kapur në qafë Toçin. Ky i fundit e kishte me vete dhe armën e shërbimit një pistolet tip Glock dhe qelloi plot 16 herë, duke lënë të vdekur brenda në banesën e Marsida Qatjas, Dritan Hoxhollin. Katolikët në mbar botën kremtojnë sot në mesnatë të Pashkët ringjalljen e Krishtit, ndërsa Report TV do të transmetoj live prej orës 23:00 meshën e shenjtë të Pashkëve nga katedralja e Shëmpalit në Tiranë, aty ku në këto momente ndodhet dhe kolegja Klesiana Omeri. Unë të përshëndes së pari Klesiana, si po vijojnë përgatitet atje, duke qenë se Pashkët të vit janë më të veçanta nga çdo vit tjetër. Kjo për shkak të situatës koronavirusit në mbar botën. Po e vërtet, Elda, unë ndodhem në kishën e Shëmpalit në kryeqytet, aty ku mbrëmjen e sotme do të kremtohet edhe ngjallja. Po, Klesiana, të lutem, gjëra që ndodhen jemi në transmetim të drejt për drejt, kolegja Klesiana Omeri ndodhet pikërisht në ambientet e jashtme, në katedralen e Shëmpalit në Tiranë, aty ku do të festohet edhe ringjallja e Krishtit, ashtu sikurse në të gjithë botën katolikët sot në mesnatë kremtojnë Pashkët. Këtë vit, në këtë ditë të shenjtë, si asnjëherë tjetër në vendin tonë, që nga koha e rënies së diktaturës komuniste, katedralet dhe kishat ku zhvillohen meshat janë të boshatisura. Gjatë gjithë javës Pashkëve, fjala e Zotit, dashuria dhe mesazhi janë kryefjalë e kësaj dite. Të përshëndes Klesiana edhe një herë. Po, Elda, në fakt Pashkët do të kremtohen mbrëmjen e sotme, ku do të festohet ringjallja e Krishtit nga të gjithë besimtarët e krishterë dhe do të mbahet një meshë e posaçme në orën 23 të mbrëmjes. Një meshë që do të përcillet live në Report Televizion dhe të gjithë besimtarët dhe gjithë shqiptarët do kenë mundësi që ta ndjekin këtë meshë drejt për së drejti në ekranin e Report TV. Ndërkohë, ndryshe nga çdo vit tjetër, në fakt, Elda, këto mesha që do të zhvillohen në kuadër të Pashkëve dhe ringjalljes së Krishtit nuk do të kenë besimtar në kishë, duke pasur të paktën në kishën e Shëmpalit vetëm imzot George Frendo, ai i cili do të mbajë edhe meshën dhe do të përcjellë të gjitha mesazhet sa i përket kësaj ngjarje shumë të rëndësishme për besimtarët e krishterë. Në fakt, si asnjëherë më parë, Elda, kishat do të jenë pa besimtar, pa qytetarët të cilët do duhet të bëjnë lutjet e tyre. Në fakt, gjatë gjithë javës së Pashkëve, urimet dhe e gjithë dashamirësia, duke pasur parasysh edhe gjithë situatën e vështirë që po përjeton vendi jonë, janë përcjellur online dhe nëpërmjet ekraneve të televizionit, pasi nuk lejohen grumbullimet masive, edhe kjo ka ndryshuar të gjitha ritualet fetare, në fakt jo vetëm për besimtarët e krishterë, por duke qenë se kjo është një javë shumë e veçantë për të, pikërisht ata e kanë përjetuar edhe më së shumti këtë situatë gjatë kësaj jave, por nuk kanë munguar urimet e vazhdueshme online, por edhe nëpërmjet ekraneve, madje edhe imzot George Frendo vazhdimisht ka përcjell mesazhe pozitiviteti dhe lutjet e tij dhe u ka bërë thirrje njerëzve që të qëndrojnë në banesat e tyre dhe ta shprehin lutjen ndaj Zotit dhe ndaj Krishtit edhe në banesa, por duke ruajtur veten, pasi momentalisht kjo është dhe pjesa më e rëndësishme, ndonse duhet të përshtatemi të gjitha rrethanave. Por ashtu siç e theksova, Elda, meshën e rëndësishme të Pashkëve që do të mbahet në orën 23:00 të mbrëmjes së sotme, do të keni mundësi ta ndiqni në ekranin e Report Televizion. Po, Elda. Ti ke qenë e vogël, por që nga koha e rënies diktaturës në vendin tonë, ky është rikthimi i dytë në këtë meshë me boshatisje nga ana e njerëzve, kështu që duhet t'i festojmë Pashkët në këtë formë, kjo për shkak edhe të masave që ka marrë qeveria, kjo për shkak edhe gjithë situatës që ka pushtuar mbar botën, kështu që do ta ndjekim në këtë transmetim të drejt për drejt që do ta përcjell Report TV, apo jo, Klesiana? Po e vërtet, në fakt edhe ajo çfarë ju thatë, Elda, që
pas rënies së diktaturës, kjo është era e parë që një mesh kaq e rëndësishme për besimtarët e krishterë po mbahet në këtë formë, por gjithsesi në këto momente e rëndësishme është që gjitha lutjet besimtarët t'ia përcjellin Zotit nga banesat e tyre, pasi të ruash distancën është një mbrojtje jo vetëm për veten, por për familjen e për gjithë të tjerë, dhe ky është mesazhi që përcjellin edhe figura të rëndësishme të kësaj feje, por edhe të feve të tjera, në fakt, pasi ka pasur një mirë kuptim të jashtëzakonshëm në fakt nga të gjithë përfaqësuesit e besimeve fetare në Shqipëri, që nga momenti që janë vendosur këto rregulla për të ndryshuar të gjitha ritualet fetare dhe për t'u përshtatur gjithë situatës, pasi sigurisht rreziku ishte më i madh, sidomos në ditët e para. Gjithsesi, Elda, ashtu siç e theksua, do të keni mundësi që këtë mesh ta ndiqni në Report Televizion në orën 23:00, ndërkohë momentalisht në kishën e Shëmpalit në kryeqytet janë duke u bërë përgatitjet, ndonse është pak herët, për sa i përket meshës ku do të jetë Imzot George Frendo, ai i cili do të mbaj edhe një fjalim për të përcjellë gjithë lutjet e tij live për të gjithë besimtarët, por dhe për të gjithë shqiptarët. Kur sot më shumë se kur të gjithë sytë janë ngritur lart nga Zoti. Falenderoj Klesiana për këtë raportim që patëm së bashku. Ndërsa do të kalojmë tek një tjetër mesazh nga Shkodra, arqipeshkvi i Shkodrës Angelo Masafra ka dhënë mesazhin e tij për festën e Pashkës, duke thënë se jeta mposh vdekjen edhe fton të gjithë shqiptarët që të respektojnë rregullat e vëna për të mbrojtur nga koronavirusi. Arqipeshkvi i Diocezës së Shkodrës Pult Monsignor Angelo Masafra ka përcjellë mesazhin e urimit për mbar besimtarët katolik në këto Pashkë, të cilët nuk vinë si çdo herë tjetër, por në një situatë ku koronavirusi po shkakton edhe viktima. Në mesazhin e përcjellë për mediat, arqipeshkvi Masafra theksoi se vdekja nuk ka fjalën e fundit mbi jetën, por jeta e mposhtë vdekjen dhe Pashkët janë simbolizimi i ringjalljes dhe besimit, dhe për këtë arsye ai bën thirrje që të jemi më të bashkuar në këtë luftë të përbashkët kundër COVID-19. Pra të dashur, vdekja nuk e ka fjalën e fundit mbi jetën, por është jeta që duke u ngjallur e vë poshtë vdekjen për ta gjësuar për abëshim. Ndër të tjera, arqipeshkvi Masafra theksoi se festa e Pashkës së ringjalljes së Krishtit, që sikur më parë këtë vit na bën thirrje me forcë për ta shprehur fenë tonë në Zotin e kryqëzuar dhe të ngjallur. Erdhi edhe festa e Pashkës së ngjalljes, që sikur ndonjëherë këtë vit na bën thirrje me forcë për ta shprehur fenë tonë në Zotin e kryqëzuar dhe të ngjallur. Dhe sikur ndonjëherë këtë vit ndjehemi se sa të vërteta janë fjalët e apostullit. E nëse vdiqë bashkë me Krishtin, besoj se edhe do të jetojmë bashkë me ta. Nuk respektuan distancimin social, por u takuan me të afërm të infektuar dhe si pasojë 17 persona në rastet e reja të prekur me koronavirus në Shqipëri gjatë 24 orëve të fundit, ndërkohë që në 24 orë janë kryer 259 teste. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se mes të prekurve janë 16 fëmijë dhe 8 oficerë të policisë në gjendje të stabilizuar shëndetësore. Në 24 orët e fundit janë identifikuar 17 raste të reja me COVID-19 nga 259 teste të kryera në Shqipëri, duke quar numrin e të infektuarve në total në 433, ndërsa në 2 spitalet COVID marrin ndihmë mjekësore 60 pacient. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 53 të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive, ndër këta 2 janë pacient të intubuar. Ndërsa në spitalin universitar COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 7 pacient të shtruar, 5 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive dhe 4 vazhdojnë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 pacient të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke e quar numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 197. Nga 433 të prekur gjithsej me COVID-19, 16 janë fëmijë dhe 8 policë. Aktualisht, asnjëra prej grave shtatzëna të infektuara nuk ka lindur. Deri tani nuk ka asnjë grua shtatzan të infektuar me SARS-CoV-2 që të ketë sjellë në jetë fëmijën e saj. Ka vetëm 16 fëmijë të cilët janë të prekur nga virusi SARS-CoV-2. Fatmirësisht asnjëri nga ata nuk ka pasur nevojë asnjëherë për kujdes spitalor, format e tyre kryesisht janë asimptomatike dhe janë në gjendje shumë të mirë.
Harta e të prekurve nga COVID-19 zjerohet në Tiranë me 10 raste, Shkodër 3 raste, Puk 1 rast, Lushnjë 1 rast, Krujë 1 rast dhe Durrës 1 rast. Një rast me COVID-19 është konfirmuar në zonën e Niklës, pavarësisht se personi në fjalë është i shtruar në spital në Tiranë. Ai ka dhe sëmundje bashkëshoqëruese si diabeti, ndërsa nuk dihet se nga ku mund të jetë infektuar. Sa kaq pritet përgjigjja e tamponit të familjarëve për të parë nëse kemi të bëjmë me një vatër të re apo është rasti izoluar. 3 personat e identifikuar me koronavirus në Shkodër dolën pozitiv në mesin e 27 mostrave të marra gjatë ditës së dieshme. Një nga të prekurit mësohet të jetë punonjës në një fasoneri e cila u cilësua dje vatër e re, ndërkohë që ende nuk ka të dhëna për të prekurit e tjerë, të cilët mendohen se janë vatra të reja të koronavirus. Rasti vetëm në qytetin e Durrësit, ditën e sotme është një djalë i ri, i cili ka zbuluar se ishte prekur me COVID-19, vetëm pasi kishte bërë aksident. 2 ditë më parë ai pësoi një aksident ku gjendja ishte e rëndë. Menjëherë është dërguar në spital të Durrësit, ku i është bërë skaneri dhe nga bluzat e bardha ka pasur dyshime se mund të jetë me COVID-19. Për këtë i është marrë tamponi nga ku ka rezultuar pozitiv. Tamponi është marrë dhe shokut të tij dhe 3 mjekëve, por fatmirësisht rezultua negativ. Megjithatë, ata janë vetë karantinuar në shtëpi për 14 ditë. Ndërkohë i riu është dërguar në urgjencën e spitalit infektiv në Tiranë, ku mësohet se është në gjendje të stabilizuar. Durrësi renditet i tretë i pas Tiranës dhe Shkodrës për numrin më të lartë të prekurve me COVID-19 në Shqipëri, me 39 raste. Në Durrës u regjistrua dhe viktima e parë. Edhe në Puk kemi një rast të ri duke e quar në 5 numrin e të prekurve në këtë zonë të qarkut të Shkodrës. Në total në territorin e Shkodrës janë 52 të prekur, në rang qarku janë 57 persona. Rasti i ri në Krujë është një person nga e njëjta familje që më herët kishte të infektuar me koronavirus. Personi në fjalë nuk kishte kryer tamponin edhe pse 3 familjarë të tij kanë qenë të prekur. Rastet e reja janë të shtuara në Tiranë, Shkodër, Puk, Lushnjë, Krujë dhe Durrës, ndërsa harta nuk është zgjeruar me qytetet të reja të infektuara me koronavirus. Meqense Kuvendi do ta avijojë punën normalisht, kryeparlamentari Gramoz Ruçi ka dhënë disa porosi për deputetët. Ruçi kërkon që të ruhet etika gjatë komunikimit online dhe të gjendet një vend i përshtatshëm, në të kundërt do të ketë përjashtime. Ndërkohë, siguron se në seancën e datës 16 janë marrë të gjitha masat. Kryeparlamentari Gramoz Ruçi siguron deputetët se do të merren të gjitha masat para seancës duke u matur temperaturën dhe duke i pajisur me maska dhe doreza. Nëpërmjet një mesazhi që u ka dërguar gjithë secilit prej deputetëve, ajo çfarë bie në sy është porosia që Ruçi jep për të ruajtur etikën në komunikim nga deputetët gjatë zhvillimit të mbledhjeve online që bëjnë komisionet, por edhe gjetja e një vendi të përshtatshëm për të qëndruar gjatë komunikimit online. Nëse këto rregulla nuk do të zbatohen, thot Ruçi, do të ketë përjashtime. Deputetët gjatë seancës do të kenë 120 minuta kohë për të diskutuar projekt ligjet, por edhe aktet normative që priten të miratohen. Koha e pakicës referuar grupeve parlamentare do të ndahet në 15 minuta për çdo grup parlamentar, ndërsa 5 minuta në dispozicion të deputetëve jashtë grupeve parlamentare. Pikërisht kjo kohë e kufizuar është bërë shkak që një prej deputetëve të opozitës parlamentare të refuzoi publikisht të shkojë në seancën e datës 16. Deputeti Andi Përmeti thotë se mohimi i fjalës së lirë së bashku me rrezikun që sjell ky grumbullim masiv janë 2 arsyet që ai refuzon të shkojë në këtë seancë. Këtë ditë ka menduar gjatë se sa e nevojshme është seanca e datës 16 prill. Jo në kuptimin e nevojshmërisë së votimit të akteve, por të nevojshmërisë për të mbledhur fizikisht. Dilema ka qenë në rrezikun që sjell një seancë e tillë, jo për mua personalisht, por për shqiptarët. Në një sallë relativisht jo shumë të madhe, pa dritare, vetëm ajër të kondicionuar, do të mblidhen rreth 150 persona. Grumbullimi më i madh që prej shfaqjes së virusit. Fjala sot mund dalua nga Edi Rama. Me email zyrtar Kuvendi njofton që 17 deputetë të pavarur kanë 5 minuta kohë për të folur, në varësi të regjistrimeve të folësve, diku ndërmjet 18 sekonda deri në 37 sekonda për të folur, një tallje me fjalën e lirë. Përmeti lajmëron se qëndrimin dhe fjalën e tij do ta bëjë publike në faqen e tij në Facebook. Ministri i rindërtimit Arben Ahmeta i ngarkuar dhe me përgjegjësinë për përballuar emergjencën e COVID-19 ju ka dërguar një letër zyrave të zyrtare ministrive të ekonomisë së vendeve të rajonit EBS për të gjetur mundësinë e bashkëpunimit me kompanitë fason në Shqipëri për prodhimin e veshjeve të specializuara në mjekësi dhe uniformat policisë e ushtrisë. Gjithashtu Ahmeta sqaron se ky vendim vjen për të mbështetur dhe biznesin fason për shkak se kontratat e mëparshme me porositësit janë ngadalësuar apo në disa raste janë ndërprerë. Për këtë arsye biznesi fason ka përshtatur ciklin e prodhimit me situatën aktuale për ta orientuar prodhimin drejt veshjeve dhe këpucëve për mjekët, policinë, ushtrinë dhe të gjitha forcat që sot luftojnë në vijën e parë të betejës me armikun e padukshëm. Letra e ministrit vjen pak ditë pasi biznesi fason kërkoi nga shteti që të bëjë urë lidhse me vendet e tjera që të prodhojnë maska dhe veshje mjekësore.
Ndalemi me përdicimin më të fundit me të dhënat që vinë nga shteti fqinj Italia, sipas autoriteteve të mbrojtjes civile italiane gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 619 viktima nga koronavirusi, 49 më shumë se dje për një total prej 19.468 vdekje që nga fillimi I epidemisë. Numri të shëruarve sot është 2079, ndërsa dje ishin 1985 për një total prej 32.534. Autoritetet raportuan edhe për 4.694 raste të reja pozitiv nga COVID-19, 723 më shumë se sa dje, për një total që nga fillimi pandemisë prej 152.271 në kujdesin intensiv janë të shtruar 116 më pak se sa dje. Lombardia 273 të vdekur që nga dje. Në Lombardia janë regjistruar 1524 persona më shumë pozitiv nga koronavirusi, duke e rritur totalin e të prekurve në rajon në 57.592. Këshilltari i mirëqenies së Lombardisë, Galera, raportoi edhe për 273 vdekje, duke çuar totalin në këtë rajon verior në 10.511. Në Milano, rastet e infeksionit në total që nga fillimi I epidemisë janë 13.268, e ndjekur nga Brescia 10.599, Bergamo 10.258, Cremona 4.658, Monza 3.575, Como 1.825, Lecce 1.860, Lodi 2.472, Mantova 2.411, Pavia 3.029, Sondrio 684 dhe Varese 1.633. Kryeministri italian Giuseppe Conte ka deklaruar se pas datës 3 maj gradualisht mund të lehtësohen masat kufizuese, fillimisht për disa dhe më vonë për të gjitha aktivitetet e prodhimit, për ta rikthyer në punë motorin e ekonomisë. Ndërkohë, deklaratës ish kryeministrit Sali Berisha se vdekjet nga COVID-19 janë 10 fishë më të larta nga që raportohen, I është përgjigjur drejtoresha e shërbimeve funerale të Tiranës Raimonda Shino. Në një intervistë për Report TV, Shino thotë se pretendimet e Berishës janë të pavërteta pasi nga marsi deri në datë 11 prill 2020 janë vetëm 10 varrime me COVID-19. 4-5 veta shoqërojnë arkmortin dhe kryet shërbimi funeral. Në rastin e sëmundjeve me Covid, I ndjeri merret direkt nga morgu për në Vareza. Prej marsit, kur në Shqipëri u shënua zyrtarisht pacienti 0 me Covid-19, te varezat publike Sharr dhe Tufi në Tiranë, deri më datën 11 prill, janë varrosur 10 të vdekur me diagnozën e koronavirusit. Këtë shifra I bëri publike në një intervistë për Report TV Raimonda Shino, drejtoresha Agjencisë Publike të Shërbimeve Funerale në Tiranë. 5 janë për muajin mars me Covid të varrosur në territorin e Bashkisë Tiranë, domethënë në varezat e Sharrës apo të Tufinës. 5 raste kanë qenë për muajin mars, përfshirë dhe prillin, deri me datën 11 prill që jemi sot, neve kemi kryer shërbim për 10 raste me Covid. Janë të mirë përcaktuara në kartelën në sketën e vdekjes. Në përgjigje të akuzave të ish kryeministrit Berisha, se numri të vdekurve është 10 fishë më I lartë, por institucionet e fshehin këtë fakt, Shino shprehet se kjo është e pavërtetë. Është e mundur të fshihen të dhënat e vdekjeve? Këtë e kundërshtojnë në mënyrë kategorike, absolutisht. Nga zyrat e shtetit unë raportoj me një përgjegjësi maksimale për këto shifra, dhe këto janë fakt, nuk mund të fshihen, sepse këta të ndjerë janë varrosur pikërisht në varezat e Tufinës dhe të Sharrës, dhe kundrejt një regjistri edhe vendi të varrimit bëhet menjëherë azhornimi. Ndalur tek statistikat e vdekjeve të shënuara dhe varrimeve përgjatë 3 muajve të parë, janar, shkurt, mars 2020, krahasuar me ato të 2019-s, Shino shprehet se janë vetëm 4 varrime më tepër. I 3 mujorit janar-mars është 976 raste, 976 raste. Po t'i krahasojmë me një vit më parë, janë 972 raste, domethënë diferenca është vetëm 4. Shino shprehet se janë vetëm 5 varrime më tepër.
Mesatarja e vdekjeve në kryeqytet sipas Shtinos është 10 persona në ditë, ndërsa në shumë raste qytetarët zgjedhin që të përcjellin të afërmit e tyre në qytetet apo zonat nga kanë ardhur para se të regjistroheshin banor të Tiranës. Qytetarët që blejnë në tregun e kombinatit tashmë janë duke respektuar të gjitha rregullat e distancimit social dhe mbajnë rrallë për të futur në treg. Të gjithë qytetarët dezinfektohen dhe duhet jenë pajisur me maska dhe doreza. Ndërkohë që në mëngjes kryeministri Edi Rama teksa ka postuar një foto nga tregu i kombinatit, thotë se problemi nuk është fasha orar, por vetëm zbatimi i rregullave. Masat e ndërmarra nga qeveria në përtregje për të ndaluar grumbullimin e qytetarëve duket se kanë dhënë efekt, edhe pse fundjavë dhe ditën e nesërme qarkullimi do të jetë i bllokuar deri të hënën. Panorama që të paraqitet kryesisht në tregun e kombinatit në kryeqytet ka ndryshuar plotësisht nga pamja e një jave më parë. Masat e reja si vendosja e tunelit të dezinfektimit në hyrje të tregut kanë bërë që njerëzit të qëndrojnë në radhë dhe nuk krijojnë grumbuj të rrezikshëm për të përhapur koronavirusin dhe nuk lejohet të hynë në treg pa maska dhe doreza. Po ashtu edhe në brendësi të tregut qytetarët mundohet të respektojnë të gjitha rregullat, ndërsa shprehen se produktet që i blejnë i dezinfektojnë me ujë dhe sodë buke në shtëpi. Po prita radhën, mbajtja distancën, respektoj distancën. Kalova tek tuneli i dezinfektimit të dezinfektuar, si sigurisht me doreza dhe me maskë. Ndofta morën pak me vonesë, do të ishim marrë në fillim këto masa. Por tani ndihemi më sigurt dhe kur shkojmë i dezinfektojmë duke i çuar edhe ujë me sodë, produktet pastaj i fusim brenda, pastaj shpërlajmë që bëjnë gjithë ato procedurë që kanë vazhdimisht. Ndërkohë, një tregtar thotë se masat shtrënguese të qeverisë ulën shitjet, pasi është reduktuar numri i qytetarëve që hyjnë në tregun e kombinatit. Tani me që na kanë thënë të hënën do zgjatet orari, jemi akoma më mirë. Tani, deri këto ditë që keni punuar me këtë fashën në orare të mëparshme, keni patur shitje? Kemi patur, po deri sa u mbyllën këto tregu që u bë me hyrje me rregulla me çdo gjë. Ka rënë çik, se njerëzit dilnin çik jo pa autorizime, jo. Tani ka rënë duke qenë se është vendosur tuneli dhe duhet autorizimi. Po, në kjo. Ndërkohë më herët kryeministri Edi Rama teksa ka postuar një foto nga tregu i kombinatit, thotë se problemi nuk është fasha orare, por vetëm zbatimi i rregullave. Po ashtu edhe në tregun e fruta perimeve në zonën e Vasil Shantos në Tiranë, qytetarët respektojnë rregullat e distancimit social, ndërsa tregtarët përshëndesin zgjerimin e fashës orare. Mirë që t'ishte qik më zgjatur, se ne kemi shumë mall dhe mbetet malli dhe ditën është pushim që ngeli për ditën e hënë. Ditën e hënë do të kemi një orar të ri. Orari, po. Orari do të thonë është mirë, shumë mirë. Mendimi im është shumë i mirë. Nga dita e hënë pritet të hyjnë në fuqi masat e reja ku fasha orare zgjerohet nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 17:30 të pasdites. Në qytetin e Shkodrës, edhe pse është e dyta pas Tiranës për numrin e të infektuarve me COVID-19, sërish qytetarët nuk respektojnë masat e marra në kuadër të luftës kundër këtij virusi. Edhe në shëtitoren e Lungomares, në qytetin e Vlorës është dashur ndërhyrja e policisë që të shpërndajë qytetarët, të cilët sot kishin dalë si të ishte një ditë normale. Në ditën e 30 të shtetërrethimit, qytetarët duket sikur kanë nisur jetën normale, pa marrë në konsiderat rrezikun nga koronavirusi. Shkodra, edhe pse është e dyta pas Tiranës për numrin e të infektuarve me COVID-19, me 52 të prekur dhe një viktim, sërish shkodranët nuk respektojnë as pak masat e marra në kuadër të luftës kundër koronavirusit. Tregu i Shkodrës gjatë kësaj të shtune ka qenë i populluar, qytetarë që nuk ruanin distancën pa maska dhe doreza, edhe pse policia shihet në terren, teksa i këshillon që të ruajnë distancën, kjo duket sikur nuk përbën ndryshim. Edhe në shëtitoren e Lungomares në Vlorë është dashur ndërhyrja e policisë që të shpërndajnë qytetarët, të cilët sot kishin dalë si të ishte një ditë normale. Me sa duket vlonjatët nuk i rezistojnë motit me diell dhe bregdetit, mes qytetarëve që kanë dalë xhiro nuk mungojnë as pensionistët. Në Fier lëvizjet kanë qenë më të reduktuara dhe ata qytetarë të cilët kanë dalë kishin leje, por nuk mungonin dhe rastet kur nuk ruhet distanca nga njëri tjetri, si dhe të moshuarit. Një prej tyre tregon se është i vetmuar dhe se ka dalë për të bler ushqime, ndërkohë shton se nuk i trembet koronavirusit, pasi është i fortë. Kam 17 vjetë që jetoj vetëm. Gruaja faktikisht mua më ka braktisur.
me gjithë fëmijë ndodhet në Athinë, në Greqi. Dhe sot e kësaj dite unë jetoj tek pull vetën. Deri tash nuk ka ardhur asnjë person që të më bëj mua, kuptoni, në ndihmë, në tutë që unë e kam të nevojshme. Dola, kuptoni, mora qepën e qoma shtëpi, kuptoni, dhe po shkoj të shtëpia. Nuk më zë koronavirus mua. Pa që e mendoj unë si rob. Jam shumë i fuqishëm. Pensionistët në Lezhë vijojnë të injorojnë rrezikun nga koronavirusi, edhe pse kanë të ndaluar të dalin nga banesat, prezenca e tyre në rrugët e qytetit është e lartë. Dalë marrë kile që e pjo ka. Kush ka mua? Jesu, zotë shplakën këmë. Po i kom fëmijën atje, zotën se ka që një sa më i përgjënë se ka se tonë një lata i lanë së pojë lana. 50 metra. I vetëm? Ha? Ke njëri tjetër? Po i kam i plak, pa e me zonë mrenë. Na ka i thëmë që të keqë zotë e më rejtru shna. Jemi të tru me delë se më gjytë me hangër. Am gjytë me hangër. Pa hangër o rriti 2-3, po i mujës më rriu pa hangër. Nga ora 13 e kësaj të shtune deri të hënën në orën 5, qarkullimi do të jetë i bllokuar për këmbësorët dhe automjetet, si dhe çdo aktivitet ekonomik. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj shkarkoi nga detyra prefektin e Shkodrës Çesk Milja për shkak mungesës së përgjegjësisë në vendimarrje për situatën e COVID-19 pandemisë. Në këtë post u emërua zëvendës ministri i Brendshëm Besfort Lamallari. Situata problematike në Shkodër në përhapjen e gjerë të pandemisë së koronavirusit ka bërë që ministri i Brendshëm Sandër Leshaj të shkarkojë nga detyra prefektin e Shkodrës Çesk Milja. Në vend të tij është emëruar zëvendës ministri i Brendshëm Besfort Lamallari. Leshaj tha se mungesa e vendimarrjes për menaxhimin e situatës së COVID-19 është arsyeja e vendimit për lirimin nga detyra të prefektit të qarkut Shkodër. Për fat keq, gjatë kësaj periudhe të pandemisë është vërejtur një inerci burokratike e papranueshme. Një hezitim për të marrë përsipër përgjegjësi dhe mungesë e leadershipit aq të domosdoshëm, sidomos në situata të tilla. Mungesa e vendimmarrjes për menaxhimin e situatës është arsyeja kryesore e vendimit për lirimin nga detyra të prefektit të qarkut Shkodër. Qeveria ka vendosur të ngarkojë me detyrën e koordinimit dhe drejtimit të përpjekjeve të gjitha degëve territoriale të qeverisës në këtë qark, zëvendës ministri i Brendshëm, zotin Besfort Lamallari. Shkodra ka qenë një nga qytetet më problematike sa i përket mos respektimit të masave të vendosura, që më pas u reflektua edhe në numrin e të prekurve, ku brenda një kohe të shkurtër pati një shpërthim të infektuarve me COVID-19. Shkodra renditet e dyta pas Tiranës për numrin më të lartë të infektuarve në Shqipëri. Deri më tani janë raportuar 52 raste dhe një viktim. Për të menaxhuar me efikasitetin më të lartë situatën e qarkut në Shkodrës, qeveria ka vendosur të ngarkojë me këtë detyrë zëvendës ministrin e Brendshëm Besfort Lamallari. Krahas kësaj, Lamallari do të ketë detyrën e koordinimit dhe bashkëpunimit me kryetarët e bashkive në interes të daljes sa më të shpejtë dhe më të lehtë nga gjendja e pandemisë. Maturantët janë ata të cilët po hasin vështirësi për sa i përket mësimit online. Maturantja Frenki Qipi për Report TV thotë se hasin probleme në të kuptuarin e lëndëve shkencëtore me një mesazh online, ndërsa bëjnë thirrje që nëse provimet nuk shtyhen, të gjendet mënyra e duhur për të realizuar. Klasa anglishtes, kimis, matematikës, ekonomisë, fizikës. Mësimi i zhvilluar online është gjetur si e vetmja mënyrë që nxënësit dhe mësuesit të vazhdojnë të zhvillojnë mësimet në kushtet kur shkollat janë të mbyllura. Thuajse në të gjitha shkollat në vend janë krijuar klasa në rrjete sociale për të dhënë mësim, por duket se ata që po hasin më shumë vështirësi dhe shqetësime janë maturantët, pasi provimet e maturës i cilësojnë si një moment të rëndësishëm në jetën e tyre. Frenki Qipi është maturante në një prej gjimnazeve në kryeqytet. Këto janë dy platforma në fakt që përdorim për të komunikuar me zyshat tona. Në një intervistë për Report TV, ajo thotë se tashmë janë përshtatur me këtë lloj mënyre të mësuarit, por hasin vështirësi të tjera për të përqendruar dhe për të kuptuar lëndët shkencore me një mesazh zanor. Është pak e vështirë që të rregullohen sigurisht edhe të arrish të menaxhosh gjitha mësimet në online. Kjo sepse është ndryshe ambienti që të ofron klasa edhe shpjegimi që të ofrojnë zyshat në klasë edhe ndryshe ai online. Duke qenë që jam edhe zgjedhje shkencore, është pak e vështirë që fizika, matematika, kimia edhe biologjia të kalohen vetëm me një shpjegim në letër apo me një voice message në WhatsApp edhe në platforma tjera, gjithsesi vështirësia që ndron më tepër te lëndët shkencore.
Frenki tregon se ende nuk ka një lajmërim përfundimtar se çfarë do të ndodhë me provimet e maturës, që për të dhe shumë maturantë janë shumë të rëndësishme. Matura është shumë e rëndësishme për gjithë, edhe sado që ne paksa psikologjikisht nuk duam që këto teste të realizohen, është shumë e rëndësishme që ato të bëhen, edhe sigurisht ne duam që ato të bëhen në mënyrën e duhur, prandaj jemi pak të friksuar. Një alternativë të dytë të tillë, nëse nuk zhvillohen testet e maturës, ne nuk e kemi, ose unë personalisht nuk jam vënë dieni të diçka të tillë. Gjithsesi shpresoj që edhe nëse këto teste realizohen, sapo ne të kthehemi në shkollë, mësueset të tolerojnë sigurisht sepse ne jemi në një situatë të vështirë, edhe të fokusojmë më shumë te lëndët që do japim me provim sesa tek lëndët të cilat nuk do t'japim. Maturantja thotë se edhe për mësuesit nuk është as pak e lehtë një metodë e tillë të zhvilluarit mësim. Sigurisht që kjo ka qenë pak e vështirë edhe për mësueset të ambientohen me mënyrën se si do të nisin materialet online, po edhe për nxënësit të cilët duhet të mësohen të jenë pak autodidakt. Videos që po bënim me zyshun e fizikës, edhe sigurisht me zyshat e tjera, u shpreh se sigurisht zyshat e kanë pak të vështirë që të përshtaten, duke qenë se janë krejtësisht brez tjetër dhe në moshën tonë ata nuk kanë mundur që të aksesojnë të njëjtat pajisje të cilat ne mund të aksesojmë, ato e kanë pasur të vështirë, por që besoj se ja kanë dalë me sukses. Ndërkohë, Ministri i Arsimit Besa Shahini ka lajmëruar se nuk do të ketë anulim të provimeve të maturës. Maskat të cilat shiten online kanë shqetësuar farmacistët pasi këta të fundit nuk mund t'i gjesh vetëm në farmaci. Maskat i gjen kështu pra edhe online, ndërsa farmacistët në kryeqytet thonë se kjo gjë ka ulur shitjet, por qytetarët duhet kenë kujdes për atë çfarë zgjedhin. Kërkesa e shtuar për maska pas situatës së krijuar nga koronavirus duket se po shfrytëzohet në maksimum nga bizneset të ndryshme si dhe faqe online, pasi shumë prej tyre janë nxitur për të bërë dhe shitur modele të ndryshme maskash, e sidomos modele të cilat i përshtaten dhe modës së veshjeve. Kjo dukuri duket se ka sjellë shqetësime në tregun farmaceutik. Farmacistja Adela Nushi në një intervistë për Report TV e pohon diçka të tillë. Më parë, maskat mund të gjendeshin vetëm në farmaci, ndërsa tani pacientët apo qytetarët mund t'i porosisin online, mund t'i marrin në fasaneri të ndryshme, dhe kjo normalisht ka sjellur, le të themi, një zvoglim në numrin e blerjeve të maskave në farmaci. Por a kanë të njëjtin efikasitet këto maska që shiten online, me të njëjtat që duhen blerë në farmaci? Të gjitha maskat duhet të kenë materiale të certifikuara për të kryer funksionin e tyre. Normalisht përqarkullojnë maska të bëra në fasoneri, përqarkullojnë maska të ardhura nga rrugë të ndryshme të pa identifikuara, dhe jo vetëm që është problemi, le të themi, përbërjes së maskave, por dhe transporti, mënyra se si po transportohen. Na kanë ardhur shumë shites ambulant, na kanë propozuar maska të ndryshme, por ajo që nuk na ka pëlqyer as pak është mënyra se si na e kanë sjellur, të papaketuara, të dhënë dorazi, apo me plur. Pra, do të kemi shumë kujdes në përzgjedhjen e këtyre maskave. Farmacistja jep dhe disa sugjerime se çfarë duhet të kenë parasysh qytetarët kur kërkojnë maska. I këshilloj që të gjithë qytetarët apo pacientët të shkojnë në një farmaci, të marrin maskën që nevojitet, pasi janë disa maska që qarkullojnë, dhe normalisht të informohen, të pyesin farmacistin për maskën që po marrin. Sa kohë mund ta përdorin, mënyrën e dezinfektimit nëse dezinfektohet dhe validitetin që ka secila maskë. Pas përhapjes së koronavirus në vendin tonë, gjetja e maskave në farmaci ka qenë një problem i vazhdueshëm, ndonse situata është përmirësuar. Tashmë problem mbetet vetëm mbajtja e një maske efikase dhe në momentin e duhur. Ne do të kalojmë në të tjera informacione nga vendi. Ndalimi në ekonomi, personat që bëjnë më shumë se një punë dhe që të ardhurat totalet të tyre do të kalojnë 30.000 lekë, do të paguajnë tatim mbi të ardhurat personale. Ata persona që do të marrin më shumë se 30.000 lekë do të paguajnë tatim mbi të ardhurat 13%, ndërsa ata persona që nga 2 punësime do të marrin mbi 151.000 lekë do të paguajnë tatim 23%. Në 1 janar 2020 kanë hyrë në fuqi ndryshimet e reja ligjore në ligjin për tatimin mbi të ardhurat që synonte të tatonte të 2 punësuarit për totalin e të ardhurave të tyre. Pra nëse një person bën 2 ose më shumë punë, tatimi që do të paguajë do të jetë për shumatoren e pagave.
nëse një person deri në fund të 2019-s ka paguar tatim për të ardhurat vetëm për një pagë ose për të dyja pagat ndarëzi, tashmë do t'i paguajë së bashku. Në rast se një person merr 30.000 lekë në muaj tek njëra punë dhe 30.000 lekë në muaj tek puna tjetër, deri më tani ai nuk ka paguar asnjë lek tatim, pasi paga deri në këtë nivel nuk tatohet. Ndërkohë me ndryshimet e reja ligjore, personit i mblidhen të dyja pagat, që shkon në vlerën e 60.000 lekë dhe tatohet me 13%, pra paguan tatim 3.900 lekë. E njëjta praktikë ndiqet edhe për pagat e tjera, pasi në rast se një subjekt paguhet me 80.000 lekë tek njëra punë dhe 80.000 lekë tek puna tjetër, nuk do të paguaj më tatim në vlerën e 13%, por do të paguaj 23%, pasi mbledhja e dy pagave e kalon pragun prej 150.000 lekë dhe deri në 150.000 lekë paga tatohet me 13%, ndërsa mbi këtë vlerë tatohet 23%. Në 30 prill të vitit 2021, të gjithë të dy punësuarit duhet të deklarojnë të ardhurat e përfituara në vitin 2020, të siguruara nga punësimi në një shumë të vetme. Deklarimin deri më tani e bënin të dy punësuarit me të ardhura vjetore mbi 2 milion lekë, por nga viti i ardhshëm këtë duhet ta bëjnë edhe të gjithë ata persona që nuk e kalojnë kufirin 2 milion lekë. Paraprakisht numri i personave që preken nga kjo masë janë 24.000 dhe që janë individ të profesioneve të ndryshme, dhe ata që preken më së shumti janë ata që marrin pagat edhe më të larta. Ndalemi tek një histori njerëzore. Valbona Gjoka, banore e lagjes numër 4 në Laç, i është dashur strehohet në një hotel pasi banesa ju dëmtua nga tërmeti 26 nëntorit, por pas përhapjes së koronavirusit, pronari mbylli hotelin dhe Valbona ka mbetur krejt e vetme. Asaj duhet të ecë 4 orë për të bler ushqime, ndërsa kërkon që bashkia ta strehojë afër qytetit të Laçit. Tërmeti 26 nëntorit duket sikur nuk është drama e vetme për Valbona Gjokën, një banore e lagjes numër 4 në Laç, banese të cilës u dëmtua rënd nga tërmeti 26 nëntorit dhe për këtë i është dashur të qëndrojë në çadër, ku më pas, përmes njohjes të strehojë në një hotel në autostradën Fushkruj Milot, pa paguar asnjë shpenzim. Por situata nga koronavirusi ka vështirësuar edhe më shumë jetesën e saj, ku i duhet të bëjë 4 orë rrugë, vajtje ardhje, për të bler ushqime në qytetin e Laçit. Edhe pronari zoti ka mbyllur çdo gjë, sepse është urdhër, edhe ka dalë kjo puna për 1 orë leje, që duhet dalësh unë 1 orë ku shkoj, nga vendi ku jam, e deri në Laç, unë 2 orë shkoj, 2 orë vi me mbush ujë, me marrë në ushqim bosh derisa të ndali bonusi, me ashtu. Me çfarë shkoni në Laç? Unë shkoj në kamp. Në kamp? Po shkoj në kamp gjithë punat të stratës. Pronari i hotelit ka mbyllur gjithçka pas shpërtimit të koronavirusit dhe Valbona ka mbetur e vetme. Ajo kërkon që bashkia e Kurbinit t'i gjejë strehim pranë qytetit të Laçit. Ai ka mbyllur çdo gjë, unë jam vetëm, kam frikë. Du kërkoj nga bashkia e Kurbinit të më strehoj ku ka strehu banorë të tjerë, që janë dhe banorë të tjerë në përvende, në kisha, apo dikun të më strehoj, dikun pasi jam shumë larg me Laçin ku unë kam banu. Valbona është e papunë dhe nuk ka asnjë të ardhur përveç bonusit të qeras që i jepet nga bashkia. Ajo jetonte me nënën e verbër, por për shkak të Covid-19 u detyruan të ndahen. Pasi e moshuara shkoi në fshat ku qëndron e vetme në një çadër. Mediat britanike kanë raportuar se një vaksin kundër virusit vdekje prurës COVID-19 do të mund t'jetë gati brenda muajit shtator, ndërkohë që me 980 vdekjet e raportuara në 24 orët e fundit në Mbretërinë e Bashkuar, ka të i kaluar ky numër më i madh i viktimave të regjistruara në ditët më të këqija të Italisë dhe të Spanjës. Mediat britanike kanë raportuar se një vaksin kundër virusit vdekjeprurës COVID-19 mund jetë gati brenda muajit shtator. Profesoresha Universitetit të Oxfordit, Sarah Gilbert, e cila drejton kërkimin më të avancuar në Britaninë e Madhe për vaksinën, ka deklaruar se është 80% e sigurt se vaksina që po krijohet nga ekipi i saj do të jetë gati brenda vjeshtës. Në muajin mars, Gilbert ishte shprehur se vaksina mund të ishte gati deri në fund të vitit, por tashmë ajo konfirmon një skenar më optimist, duke qenë se testimet e njerëzit pritet fillojnë brenda 2 javësh. Pavarësisht paralajmërimeve se një vaksin do t'i duhet 18 muaj për t'u prodhuar, profesoresha shpreh se skenari më i mirë për një produkt që funksionon është muaji shtator, nëse gjithçka shkon në mënyrë perfekte.
Ndërkohë me 980 vdekje dhe raportuara në 24 orët e fundit, Mbretëria e Bashkuar ka tejkaluar numrin më të madh të viktimave të regjistruara në ditët më të këqija të Italisë dhe Spanjës. Gjatë kësaj periudhe pandemie, ku në Itali shifra më e lartë ka qenë 919, kurse në Spanjë 950. Ndërsa këto dy vende tani po shohin se shifrat e vdekjeve çdo ditë po bien, Mbretëria e Bashkuar po e mbyll javën me rreth 1000 viktima, por numri mund të jetë edhe më i madh pasi shumë vdekje ende nuk janë raportuar. Shpresa është tani që masat për distancimin shoqëror do të kenë të njëjtin efekt si bllokimet e Italisë dhe Spanjës, dhe numri i vdekjeve do fillojë të ulet në javët në vazhdim. Gjithsesi ende askush nuk e di kur pandemia do të ketë pikun e saj. Ndërkohë gjendja e kryeministrit Boris Johnson i shtruar prej një jave në spital pasi gjendja e tij shëndetësore u përkeqësua nga infeksioni, prej 3 ditësh ka dalë nga kujdesi intensiv dhe autoritetet thonë se gjendja e tij është e stabilizuar. Kryeministri është në gjendje të mirë, po trajtohet me kurat e nevojshme. Disa herë edhe është ngritur nga shtrati dhe ka lëvizur në përdhom, tha zëvendësi i tij, ministri i jashtëm britanik Dominic Raab. Ky ka qenë informacioni i fundit për këtë edicion qendror informativ, ndërsa për zhvillime të tjera ju ftoj të klikoni si gjithmonë adresën shqiptaria.com për të tjera zhvillime të përditësuara në lajmet më të fundit, shoqëruar me foto dhe video, klikoni në shqiptaria.com. Ju informon në kohë reale mbi të gjitha informacionet më të fundit që vijnë jo vetëm nga situata e koronavirusit, por edhe shumë lajme të tjera nga bota, këshilla, rekomandime të gjitha fushave, personalitetet të njohur dhe histori njerëzore nga çdo skaj i Shqipërisë. Jo vetëm aty do të gjeni dhe lajme të mira nga aktualiteti, politika, ekonomia, sociale, sport, Kosovë, rajon, botë, kulturë dhe analiza. Klikoni shqiptaria.com. Bashkë ndahemi këtu, miru takofshim.